kam bërë kur dhe nuk do bëj as në këtë rast. Pra, a është apo s'është i trembur, a është apo s'është i irrituar për arsye të ndryshme, unë nuk do i marrë me mend të gjëra dhe nuk do ta bëj këtë analizë. Mua më duk Ilir Meta si një lider politik i cili po fokusohet me tepri në një problematikë të caktuar si ç'është ajo e spakut, duke u shfokusuar nga duke ikë nga fokusi kryesor që duhet të ketë ai si lider politik në opozitë. Dhe është energji e harxhuar dëm, e tha njerëz ka pse e thot 10 herë, sepse nuk ka forcën ndikuese. Mm-hmm. Pra një lider politik në opozitë fokusohet mbi problemet tek të cilat ka mundësi të ndikojë në zgjidhje. Por nuk ka asnjë mundësi. Atëherë, sa për informim, sa për shpalosje të qëndrimit të tij përpara opinionit publik, e thot një herë, në rregull. Por 2 herë, 3 herë, 4 herë, 5 herë, pastaj lë rast për të bërë psikopolitike, për të bërë psikanalizë. Dhe mua kjo nuk më shkon. Një tjetër zhvillim i ditës djeshme, jo më larg se dje, ka qenë protesta e katërta për nga Radha e zhvilluar përpara Bashkisë Tiranës, një protestë që është bashkuar edhe Aleanca për Teatrin, veç rithemelimit, kemi dëgjuar fjalimet që janë bajtur, por ka patur edhe momente tensioni, molotov është përdorur, flakadan, pati edhe reagimin një molark se sot, Velia i kishte një status, kush ka lëshuar pëllumba të vitin mbledh, simbolikisht, me foto, me disa pëllumba për para bashkis. Do doja një koment për këtë protest, për ecurinë e saj, është një protest që po e qonë kund çështjen, apo duket se s'po prodhon gjë? Është shpejt themi nuk po prodhon gjë, është një protest që është në stilin e protestave që ka bërë Partia Demokratike në për vite, kur edhe kur ka vazhduar me jave, me muaj të njëjtën protest me të njëjtin motiv, pra ne është shpejt i bëjmë bilancin, është një protest e cila mua për fatë kësa herë nuk reagun ambasadat e huaja, është një protest ku njerëzit shkojnë për të shprejë zëmërim. Pra nuk është një protest që rrezikoi të vihej flaka bashkisë, është një protest ku hodhën 2-3 molotov në shenjë simboli, nuk u vënë rrezik asnjë jetë i punojësi policie dhe as punojësi civil në bashkisë. Pra të gjitha këto e bëjnë një protest krejtësisht të civilizuar, po të marrin parasysh standardet që përdoren në Milano, në Paris, në New York, në Londër, kudo në Berlin, dhe nuk ka pse ngjallë, do të thënë, çdo theksim me tepri po e quajmë dhunë, ose janës së dhunshme, është spekulim. Tani, unë besoj se ata që dalin, janë njerës që besojnë sinqerisht se do të kenë një ndikim mbi spakun për të hetuar edhe zotin Veliaj, do të kenë një ndikim mbi imazhin e kësaj majorance e cila prishi teatrin, sepse organizator të kësaj proteste, organizator është Lëvizja për Teatrin, nuk është drejt për drejt Partia Demokratike. Pra ata kanë objektivat e veta të cilat nuk mund të thosh se po kalojnë pa rënë sy. E vërtet. Një tjetër zhvillim i javës, se që në fakt shkaktoi shumë reagime që vijojnë, sepse e kam fjalën për një